Shumë shkurt se jemi në fund. Gjithë kjo që përshkruat ju përbën një sistem që funksionon mbi bazë të disa rregullave ose antirregullave të caktuara. Ato që kërkon BE-ja në kushtet e saj shkojnë pikërisht kundër këtyre rregullave mbi të cilat funksionon ky sistem politiko-ekonomik i ndërtuar në Shqipëri. Si mund të pranoj ky sistem që të pranoj kushte që do t'i rrezikonin vetë thelbin e ekzistencës, dhe nga ana tjetër sa mund vazhdoj ky vals ku bëjmë sikur po kërcejmë, po në fakt jemi të bindur që nuk duhet ta bëjmë të kërcim. Shumë e drejtë pyetja, po duhet të themi që deri tani ka qenë një marrëdhënie që nga klientelizmi i Ramës, BE-ja kishte mbyllur syt. Ne bëjmë sikur do t'ju pranojnë, ju bëni sikur doni të futeni. Edhe kjo është tragjedia e madhe për një popull që nuk shikon që në fillim se kush e drejton. Çfarë është ky personazh politik që po luan me fatet e tij dhe që gjithmonë përdor një retorik, një fasad me botën e jashtme dhe një realitet krejt zymt brenda vendit. Domethënë, Rama justifikoi marrjen e mandatit 4, e pamundur dhe shumë e rrallë për të gjithë udhëheqësit, sidomos në vendet demokratike ku ciklet e ndryshimit i japin frymë demokracisë, që të mos mbetet një elitë e qeverisë, domethënë e kalbur edhe e qelbur, siç është në rastin e Shqipërisë, një elitë e cila vjedh popullin e tij. Domethënë është deri në absurditet. Ka krijuar një sistem vlerash ku mbi të gjitha ka ngritur në sistem korrupsionin. Dhe këtë ne po e shikojmë. Vetëm afera e fundit e Akshit, vetëm duke u marrë me buburecat të cilët kanë përfituar për tyre, vjedhje që është bërë pasurisë publike, të njerëzve, të gjithë, është 40 milion. Mendo se si është luajtur në infrastrukturë, në ato vepra që ne tani kemi parë dhe që ky regjim i kalbur po na i shet që ja ku i keni incineratorët, ja ku i keni veprat që kemi bërë ne, në fakt është vetëm abuzim masiv. Jemi shumë keq me kohën, ndjes me një batutë, se ju thatë deri tani europianët i kanë mbyllur të dy syt. Do vazhdojnë t'i mbanë mbyllur derisa të na fusin në BE, pastaj le t'i hapin po të duan, apo do t'i hapin në farpike dhe thonë prit një herë çfarë po ndodh këtu. Europianët tani janë ndërgjegjësuar, sidomos me rastin e fundit edhe përplasjen e Ramës me drejtësinë. Kjo ka bërë që Gjermania dhe shumë shtete tjera të ngrenë pikpyetje. Në diskutimin e vendeve të Bashkimit Evropian, 9 vende kanë ngritur problematika të ndryshme, gjë që tregon që tani janë hapur ato petët e lakrorit. Dihet gjithmonë më tepër që sa gërmon në Shqipëri, aq më tepër ndihet ajo era e kërmës që po hapet nga një regjim që ka qelbur gjithçka, por mendoj që futja e Shqipërisë as nuk bëhet fjalë, por do të veproj Bashkimi Evropian me një presion për të bërë të mundur ndryshimin e regjimit autokratik në Shqipëri. Kjo mbetet për tu parë. Do ta ndaj Shqipërinë nga Rama apo jo? Bashkimi Evropian. Populli është gati dhe populli duhet mbrojtë drejtën e tij për të qenë në Bashkimin Evropian. Mos mbetet shtojc e në një mbretërie arabe që ruajnë o zot që mund të shesi dhe Shqipërinë. Ky ka shitur pjesë të saj, pasurinë e popullit, mund të na shesi edhe si shtet, prandaj t'i thrasin mendjen gjithë shqiptarëve, të gjithë ne që jemi, dhe shikojmë që Shqipëria është përpara një udhkryqi që tepër të rrezikshëm, kur vetë faktori popullor duhet të jetë në të marri fatet e tij në dorë. E qartë. Ambasador Neshi, ju falenderoj shumë për këto minuta me publikun tonë.